Sokol, shqyqo që ka arsh në shemirë. Falem nërës, o mi gjazem. Edhe diska du me të thonë. Njerit në këtë jetë, ka me ra me u provu me gjithka. Edhe me burgë. Besa me këshyrë hollë e hollë, shqiptarit ma shumë i shkon jetën në për burgje, se të shpije vetë. E në para të dyrë, ka ka përcy edhe babgjyshyt. Babajt. Besa edhe migjajt. Po kanë hije kanë dalë me balin nalt e faqe bardhë. Edhe ti, gjithmonë maje kryt nalt se bashkë kur farë marrje s'ke bon. T'lumë t'goj azëm, mirë folë. Po miqë, edhe pse unë munu më manë gjitë një punë që nuk e kumë ba, unë e kur nuk e më likështu. Se e kom ditë vetën që nuk kom kur çfarë faje. E mërë e djalia. Po sa nati ku m'ka përsyu pashti gjonë sy. Tonë këtë kohë ku menu, a thu mërë e zëta, a e koftoftë së kohëli atje. A pe mënojnë ata farsit. A ko bëk me hongër. Oj gru, kem gëzim sënd. Kem gëzim. Nuk ka ven për lot. Po një do të di. Se hasmenia jon me këtë farë pushtetin e fliqt nuk marron këtu. Kini menën mirë. O, da e ta herë. A e një kësajt e mërëtoj. O, hajde, hajde. Sherif Nipi. Mirë se ke ardhë, o Sherif Nipi. Mirë se ju gjeta o dojë. Bofshit hajë. Paq. Sherif, përze kur ma mirë se sot nuk ja kisi lu me ardhë. Edhe së kulli në ka ardhë për burgu, vest e kishit marrë dhe motrën tonë me veti, që atëherë e kishit pikatë mas forti. Valla dhe e zem, në sens pas këm ditë që ka dojë së kulli për burgut. Veq unë i thash bacit, hajde bre shkojnë pa të dojtë, se mëti nuk jena konë. Besa më redoj, edhe neve në karo, ko qa zgabim kjo farpune? Valoj më redoj, se kum ditë që dojtë së kulli, se kurse këshëm lomë pa amon nanën me veti. Juve ju lomë shën konë, e bofshit hajë që njërë. Hajë pa që doj. Sheref, dorë kemi hongër. Po doj. Qaj kemi pi. E... Në kofë që nuk pritënë, ti bashkë me këtë mesën, me aferditën. Me nakë në unë e kongë, për hatër tunin e për hatër të cëkullit, e? Po, bre doj, po. S'ja prishëm qefina. Qu bre bërna që të fëllë, bre doj, e? Ah,
shine moj nano, disa kënoj shin. O nga një lehtër moj nanvi, lajte qoj shin. O nga një lehtër moj nanvi, lajte qoj shin. Kujton shumë sen. Na i kujton vujtjet e poplit shqiptar në përbreza. Tu i njek, tu i vra, tu i qume luftu për tjert. E shumë pe tyne nuk ju në këthyn shpeheq. Tu i lan anat e shkreta me dur në gji. Tu i qu grat në gjini. E të lanë jetima në shpi. Po na do të qenëruj, e nuk do të dërzoj. Do të luftoj me qka të mund. E kurgju, bile bashkëpuntor ty në skera mu bërë.